mes dytë këshijave, ma mirë është partitë politike me kriju qeverin dhe të abortin kostën politike për rezultatet e tyre, se sa të kishim shkaktu një precedent rezikshëm i cili është disa deputet individual prej taborit ton të votojnë një qeveri kundërshtare politike. Të më thënë, kjo shumë e rëndësi, sepse adini na duhet me luftu dhe një standart në Kosovë, mos me degradu që atë shumë, e tash kishim me hy në degradim t'il të shqit bderjes deputetve, një ditë dikush tjetër fiton edhe bënd gjanë e njëjtë. Natyrisht me moralizim tjetër, jo, si këta tash. Edhe për mu kjo ka qenë, për neve faktisht ka qenë shumë e rëndësi, sepse nëse dini na emi të parë që kemi reagu kunder ides që mundet dikush me u kontrabandu si deputeti Republikës Kosovës. E tash, që kjo, nështë ka me pas ma vonë hapsin me folë për qëtë shumicë të re parlamentare, une një gjo që e kemi mësu në Kosovë, është që tranzicionit e nasë të rëzgjatët shumë, edhe unë e shohë krimin e kësaj shumicë parlamentare si faza e fundit e tranzicionit politikë në Kosovë.